Afera inceneratorëve ishte një tjetër dosje me peshë në duart e prokurorëve të prokurisë posaçme, mes më shumë se 30 personave të pandehur apo nën hetim për tre aferat koncesionare, ato të Fierit, Elbasanit dhe Tiranës, spikasin tre emra: ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish sekretari përgjithshëm i kësaj ministrie Alqi Blako. E teksa Koka dhe Blako po vuajnë dënime me burg sa i takon fajsive që kanë marrë në dosjet e inceneratorit të Fierit dhe të Elbasanit, ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj qëndron në Arrati, ndonse prej korriku të këtij viti rëndon mbi shpatulla një masë sigurie arrest në burg. Teksa ishte në Arrati si person nën hetim për tre vepra penale, ato të korrupsionit, pastrimit parave dhe fshehjes pasurisë, ishte numri 2 i qeverisë Rama, Arben Ahmetaj pati dhe një andrall tjetër ligjore. Në një hetim të veçuar, prokuroria e posaçme SPAK ngriti edhe një akuzë për shpërdorim të detyrës ndaj tij në lidhje me privatizimin e ish ndërmarrjes Buka, ku dyshohet që përmes veprimeve të tij ti e shkaktuar një dëm i konsiderueshëm buxhetit shtetit. Ka një segment të organizuar politiko-mediatik të financuar nga inceneratorët me tentakula në drejtësi që tentojnë të ndërtojnë tek unë delen e zezë, përtej kokës e vërtet të zezë të kopes. Si pas prokurorisë posaçme, përveç shpërdërimit të detyrës, ish zyrtarët e lartë të dyshuarit kryesor në këto dosje penale janë përfshirë direkt në veprime korruptive, duke marrë rishfet prej biznesmenve të inceneratorve për t'ju garantuar atyre sukses në kontratat koncesionare. Ish-ministri Lefter Koka është fajsuar të ketë përfituar 1.4 milion euro dhe 3 milion euro rishfet tek inceneratorët e Fierit dhe Elbasanit, ndërkohë që Arben Ahmetaj dyshohet të ketë përfituar 490.000 euro nga biznesmenët e inceneratorve, ndërsa Alqi Blako sipas PAK ka mëkatuar në shifrat 136.000 dhe 119.000 euro. Dyshimet për abuzime të rënda edhe në kontratën koncesionare 100 milion euroshe të sterilizimit që gjatë këtij viti në pranga ish zëvendës ministrin e shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj. Por një sugjerim në vendimin gjyqësor që caktoi masat e sigurisë ndaj tyre hodhi dyshime dhe kërkoi zgjerim të hetimit edhe për ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa, i cili në muajin nëntor mori një masë sigurie të detyrimit për paraqitje dhe pengimit të daljes nga territori i vendit. Ende pres të kuptoj se kush është faji që kam bërë, përveç sa atyre që mund të jenë interpretime subjektive, sepse deri tani nuk ka asnjë prov faji, siç edhe unë besoj se nuk ka dhe besoj se sërizimi si gjërat më të mira që janë bërë shëndetësi. Ilir Beqa e zbatoi vendimin e gjykatës duke u paraqitur në prokurorinë e posaçme SPAK çdo të premte, po teksa shfaqje i bindur. Në një hetim tjetër, prokuroria e posaçme kishte përgjuar atë teksa fliste përmes telefonit të ish-shoferit të tij me një person tjetër nën hetim. Hetimi për korrupsion tek zyrtarët e agjencisë ASPAK që kishte drejtuar Beqa pasi u largua nga pozicioni i ministrit, bën që ish-ministrit Beqa i kontrollohej banesa në ditët e fundit të këtij viti, si edhe t'i sekuestrohej telefonin celular. Ata që erdhën bën kontrollin, më treguan një vendim gjykate në procesin e një hetimi që bëhet në një personi tjetër. Viti 2023 përballi me drejtësinë edhe disa kryebashkiak apo ish kryebashkiak, mes cilëve Van Gjushdako, ish drejtuesi i bashkisë Durrës, i marri pandehur për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me abuzimet me një leje ndërtimi dhe po ashtu mbi projektimin e ndërtimit të një shtëtitoreje. Publikimi një videoje intime i hoqi nga duart timonin e bashkisë Kukës, Safet Gjicit. Ai është marrë pandehur nga SPAK për akuzën e korrupsionit. Ndërsa Lefteralla është fajsuar me kërkesë të SPAK për shpërdorim të detyrës dhe shkelje të barazisë në tendera. Alfred Beleri u zgjodh si kryebashkiak i Himarës në zgjedhjet e 14 majit, por dy ditë më parë ishte prangosur si i dyshuar për korrupsion në zgjedhje. Dosja ndaj tij po gjykohet në gjykatën e posaçme, ku në vimësi Beleri kundërshton akuzat dhe bën përpjekje të përsëritura për të liruar nga qelitë e burgut. Teksa përballet me SPAK në sadën e gjyqit, tre herë radhazi Alfred Beleri ka dështuar të marrë një leje të posaçme nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Këtë për një arsye të vetme, për të shkuar në Himar, për të betuar para anëtarëve të Këshillit Bashkiak dhe për të marrë detyrën e kryebashkiakut.
Gjatë 2023-shit në SPAD dhan shpjegime edhe ish presidenti i Republikës Ilir Meta dhe antar të rëndësishëm të kabinetit aktual qeveritar në lidhje me hetime që po bëhen nga kjo strukturë. Por suksesi i vërtet i këtij viti nuk matet as me emrat apo pozicionet e personave të dërguar si të pandehur apo të marrë në hetim, por me vendimet e fajësisë ndaj tyre.